aș da și ne prind. Cum pun un metod să fotograf? Ai eu vin fotografii, bă? Te s-a lăsa bani în abia. Allah, îmi bani cu ce nu mă dau să mă știu. Drejtën nuk kam ne parë qëndrimi, është qëndrimi palës këtur, ne kemi kryu procesi. Mas asaj kohë, 4 vjetë kishë ndodhë, tash ja kështë të dhonë një vendim për gjatë të aktivitetit ose për lirim nga. Unë s'ki drejtor menagjuës së bashku me obligim me ndërzu në bord për të ndima. Kjo ka qenë roli. Si bord, si thënë drejtin, jemi të shqetsum shumë për sulme individuale ndaj stafit tonë. Sulmet personale janë kanë qenë shumë shqetësuese për neve. Ju duhet të keni parasysh që ne agjencia merr vendime kolektive, vendimet e tilla, siç është rasti në fjalë, janë vendime të bordit, nuk janë vendime të menaxhmentit. Mirë po, ju duhet të keni parasysh që janë vendime të bazuara mbi informata relevante, mbi fakte, mbi monitorime. Rasti në fjalë është në agjendën e bordit, ka me mujtë të tërë. Unë ju siguroj si kryesues i bordit që vendimin cilën e kemi marrë ka marrë për bazë absolutisht çdo informat, çdo fakt, çdo analizë paraprake. Nuk janë këto vendime të lehta, ne e dimë reperkusionet e mundshme që janë që mund vinë nga vendimet e tilla. Mirë po, rrugdalje tjetër nuk ka pas për neve. Shitjet që e mba me spin-off special ose me kushte si që është rastin fjalë, kontraktori ka qeni obligum me e realizu, me e mbajt aktivitetin, për një periudë caktume, edhe kontraktori ka qenë, ka shkel këto obligimet të kontratës, pra ndaj edhe në kemi arë tek vendimit tilë. Vendimet e tila mund të përqojnë sinjale të caktume, sidomos tek investitor, po jam shumë i bindën që një vendimit tilë të regon për faktin që ne jemi në mbështetje të ligjit, edhe është pjesë e zbatimit të ligjit kjo. Por, Blersi ka dëftuar që t'i përmbush këto kushte, më do të thotë, mos përmbushja e zotimeve dhe kushteve kontraktuale është paraqit në këtë slajd. Zhvillimi aktivitetit në emër të Elkos, pra Blersi nuk i ka zhvillu aktivitetin në emër të ndërmarrjes së Refamipa, cilën edhe e ka bler, por e ka zhvilluar në emër të Elkosit, edhe kjo paraqet shkelje të kushtit të kontratës. Shtojtë ca 5, seksioni B, detyrimet kontraktuese, monitorimi dhe dënimet kontraktuese. Në atë marveshje të zotimeve, cila pra është nushkruar me Blersit dhe AKP-s, shtojtë ca B, aty thuhe që Blersit dhe ndërmarja e re siguran dhe garanton se ndërmarja e re është obliguar të paguaj shumën prej 30% të çmimit të shitjes, së ndërmarjes e re FAMIPA në rrasë shkel detyrimet kontraktuese,